Siç e shihni, pamja pas e tregon qartë situatën, zjarret vazhdojnë, megjithëse koha ka qenë me shi, shiu nuk ka ndikuar pothuajse fare. Jemi para një katastrofe mjedisore me pasoja katastrofike edhe për shëndetin e njerëzve dhe për mjedisin. Dhe e gjitha kjo nuk është rastësi, nuk është prej temperaturave të larta, nuk është rastësi zjarrvënie e ndodhur pa dijeni, është pasojë e korrupsionit, e keqmenaxhimit të bashkisë së Vau Dejës. E them këtë sepse ka një strukturë e cila ka të gjithë përgjegjësinë për menaxhimin e kësaj, që nis me administratorin, që nis me këshillin mbikëqyrës, që nis edhe vazhdon edhe me pjesën e SHA-s që e ka për detyrë dhe që ka në krye kryetarin e bashkisë së Vaut të Dejës, i cili përcakton të gjithë zinxhirin përgjegjës që merret me menaxhimin e landfillit të Bushatit. Sigurisht ka lidhje me operatorët, por keqmenaxhimi që vjen nga këto struktura, që varen nga bashkia e Vaut Dejës, ka sjellë këtë situatë katastrofike dhe që në të vërtetë është një bombë ekologjike për zonën, por sikurse është bombë ekologjike, është një minierë ari për fitimet e atyre që e kanë keqmenaxhuar dhe keqmenaxhojnë për qëllime përfitimi. E them këtë sepse megjithëse kemi këtë situatë, këtë bombë ekologjike, sot banorët e Vaut Dejësit, banorët e Lezhës, banorët e Shkodrës, qarkut Shkodër edhe qarkut Lezhë, së bashku paguajnë tarifë pastrimi dy herë më të lartë. Janë rritur kostot dy herë, paratë merren dyfish, merren dhe më shumë. Dhe ja ku është pasoja, pasojë fatale e menaxhimit korruptiv që i bëhet landfillit pikërisht nga ata që janë përgjegjësit kryesorë për këtë situatë, që nisin me kryetarin e bashkisë, me këshillin mbikëqyrës dhe me administratorin. Sigurisht ne kemi dhe zotërojmë dokumenta të qarta që emërimet këtu janë fiktive të të gjithë këtij zinxhiri, janë bërë për interesa personale, politike, fushatore, patronazhimi vote, dhe pas këtyre interesave janë dhe interesat ekonomike të atyre që i bëjnë këto emërime, dhe që për pasojë kemi këtë situatë që duket qartë që do vazhdojë dhe kontaminimi, helmimi i qytetarëve, i zonës, i mjedisit, i çdo gjëje që ekziston këtu, do vazhdojë dhe pasojat janë të pariparueshme. Ai tym që shihet aty është kancerogjen. Qartazi është kancerogjen. Dhe vërtet unë mendoj që banorët duhet jenë në alarm, banorët duhet të reagojnë. Ne jemi krah banorëve, patjetër, do vazhdojmë denoncimet tona dhe nga selia e Partisë Demokratike me fakte dhe me dokumenta.